Për çfarë të më shoqërosh? Do të shoqëroj se këtu e vani shërbimi dhe jemi, nuk e rrugë malle. A keni shërit? Nuk ka rrugë malle. A keni shërit? A keni shërit? Ke mundësi të vazhdosh? A keni shërit? Zotëri, lutem, më thoni. Me mua tjetër. Me uniform. Bjerë makinën do. O zotni. Jam kryet detyr zotni. Ku je detyr ti? Un jam gazetar, urdhna ku kam bexhin. Shumë mirë, më çan bllokon mua këtu në vend shërbimi. Un po të bllokoj ty? Po. Kush bllokoj ty? Jam rrugë malle. Urdhë. Po çaje temën Allah, un kam kolegë mi të punë, çfarë flet ti? Me koleg. O xhon kë. Këngoj kush? Këtë pranemre, po shtoti, pranemre. Jo, mor zotni, kësë nuk e njofë se kush ashtë civil. Ashtë e në lume, me fitë mua këpër të masojt zotnia që ashtë në shërbim. Por e të si ti adon mua beta, ato qesë drejtë në dy. Me drejtë jam të thonë. Si? Me drejtë jam të thonë. Ta qesë në drejtë, heqë atë celular, me lo celular të që më le lopet. Se të qova të jemi le lopet të ashtë. O zotni, jam kërë të kërë të kërë të Ik del atje. Po mos fyj mos zoti. Ik del atje mos më bllokon. Po nuk jam bllokuar bllokuar. Ik orale. Ja ta tregon. Del atje. Mos më bllokon bon. Ta ande me kohat për të shërit ai vetë ku ne johet kusht johet mos zoti. Un jam rrugë malle. Ja ti di por ja të shih. As mos me filmuat se po filmuat smart me gjithë celular çaj atje. Kaç po them. E ket na lumë me ligj. Ti shkon në shoje ligjin, hajde filmuat sa dur. Pa tregu ligjin që më na lën. Kjo jam jeti jam i punës mos zoti. Me këtë mjetë punët, puna jone. Po e përme, me celulurë me në makinë që vini dhe të shpire ati. Mo shqe flasë me dy, ty së do me morë vesë. O zotni, kjo amjeti jemi i punës, mërë zotni. Alo, alo, që më gjotë, që më gjotë. Që më gjotë.